Në seancën e kuvendit komunal e cila është mbajtur sot u diskutua për raportin financiar janar-mars 2023. Prezentimin e këtij raporti e ka dhënë drejtoria financave Sebahate Ajeti Sadiko. Sa i përket të hyrave detanake të realizuara për periudhën janar-mars 2023, janë inkasuar gjithsej të hyra në vlerë prej 2.122.223,26 €. Vlera inkasuar po të vëhet në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar ka një rritje prej 55.89%. Ndërkaq sa i përket realizimit të planit buxhetor për vitin 2023, kemi realizim të planit prej 32.97%. Tek shpenzimet buxhetore, po ashtu mund të themi se edhe shpenzimet buxhetore janë një nivel të kënaqshëm të shpenzimit të buxhetit të këtij viti, ku për periudhën janar-mars gjithsej kemi të shpenzuar buxhetin prej 7.642.949,37 € apo nëse shprehim në përqindje është shpenzuar 20.4% e buxhetit total të komunës. Nga këto shpenzime gjithsej janë të shpenzuara prej grantit qeveritar 6.821.965,87 €. Nga të hyrat vetanake janë të shpenzuara gjithsej 813.401,32 €. Mjetet të shpenzuar nga donatorët Save the Children janë gjithsej 1.257,18 €, si dhe mjetet të shpenzuar nga Unioni, nga projekti të cilin e kemi të fituar dhe thotë si komun nga Unioni Evropian, janë gjithsej 6.325 €. Ndërkat shkundërshtime pati nga pozita e opozita. Të dhënat në raportin e 3 mujorit vitit 2023, të cilat janë dorëzuar antarve të kuvendit nuk përputhen me të dhënat të cilat janë paraqitur në faqen zyrtare të komunës. Për shembull, për paga, në raportin që kemi marrë ne, figuron shuma 4.754.888,03 €, kurse në faqen zyrtare të komunës, figuron se për paga janë shpenzuar gjithsej 4.762.470,21 €. E që vlera e ndryshimit midis këtyre dy tabelave është 7.582 €. Për mallra dhe shërbime në raportin tuaj figuron shuma 1.715.422,30 €, kurse në faqen zyrtare të komunës figuron se për mallra dhe shërbime janë shpenzuar gjithsej 1.654.576,78 €. E që vlera e ndryshimit midis këtyre dy tabelave është 60.845,52 €. Ecuria të pogat dhe meditjet në fund vitit 2023 del tjetë minus 2.7 milionerë. Ku kena mi morë të pare, mi pagua, kena me shute për mbaru si prapë. Përveç kësaj pike të raportit financiar, në rendite ishin edhe propozimi për ndryshimin e pagesës për shërbime funerale, por që me kërkesë të drejtorit Sabri Murseli, kjo pik mbeti për të diskutuar në seancën tjetër. Ndërkaq, pik tjetër ishte edhe programi 3 vjeçari banimit, i cili u miratua me shumicë votash.